dhe fut në burg ca cironka. Por ama peshka që jemet janë këto. Jemi duke gjuar në të momente, fjalimin e Zotit Edmond Budina, si që thash, një artist i njohur, aktor regjisor, i angazhuar publikisht me opozitën dhe kundër qeverisjes kryeministrit Rama. I cili këta i përgjëdhel dhe liderin e opozitës, Sali Berishën e mban në burg me patë drejt në shtëpi. Sali Berishën e mban në burg me patë drejt në shtëpi. E patë drejt. Dhe kjo është një nga shkeljet. Prandaj ne jemi këtu për të vendosur pikërisht këtë të drejt qytetare, për të luftuar këtë kancer, për të ashtë kancer. Për ta zhbuar këtë kancer. Vlezër, disa vjet më parë, kur u shqyë teatri i Kombëtar, nëse mund t'ju pyes për arsye që kanë detyruar të dilni sot në protestë, mund drejtua personalisht. Po unë besoj se nuk kam arsye më shumë se 90% e shqiptarëve për dalë në protestë. Ne kemi një qeveri tërsisht të korruptuar, një korrupsion vertikal, dhe ne kemi një qeveri që po e varfron njeriu, qytetarin, kemi një qeveri që po e pengon procesin e integrimit evropian, pikërisht sepse nuk ka standarde demokratike, është përkejsuar liria e shtypit, janë përkejsuar të gjithë argumentat që përbëjnë të drejtat e njeriu, kështu që ne duhet protestojmë rruga më demokratike për të shprehë mos pajtimin me qeverinë është protesta. E mbështetim ju në mënyrë demokratike duhet përfshirë qeverinë në pjesën e Tiranës. Duhet zgjedhjet, a është teza e arsyeshme e realizuar? Nuk e dëgjova pyetjen fali. A mbështeti ndonjë qeveri teknike që kanë PD-n sot? Ne kemi në rajon një eksperiencë shumë të suksesshme që është në Maqedoninë e Veriut. Dhe që ngritja një qeverie teknike për 100 ditë para zgjedhjeve, që u bë norm kushtetuese atje, i siguroi Maqedonisë jo vetëm alternancën e pushtetit, por mbi të gjitha i siguroi zgjedhje të pakontestuara. Edi Rama ka treguar se nuk do të bëj, nuk do të bëj zgjedhje të pakoshme dhe zgjedhje mbani të lira dhe të drejta, dhe në këto kushte qeveria teknike në formulën e Maqedonisë nuk ka nevojë të shpikim, por në formulën e Maqedonisë është shumë më i humbur i Evropës, më i prodhombetur. A është arsyeshme ose është fituese opozita duke shkuar në zgjedhjet e Berishës në datë për kryeministën në këto kushte? Sa i qeverisje jetë të ndyrë. Tani, Berisha nuk është të fshehta si kryetari Partisë Demokratike, e kanë zgjedhë demokratët me një antar një votë. Pra, në këtë pikë, Partia Demokratike funksionon me statutin e vetë, me normat e veta, dhe nuk mund të heqë kryetarin pëse t'i thuet nga jashtë. Demokratët mendojnë se Berisha është njeriu më i përshtatshëm për t'ju heqë. Unë jam një nga ata që kam votu Berisha. Falenderoj shumë. Se ka kërkoa... Ishte gazetare Jones Jona, ekonomin në këtë intervjist në Besnik Mustafaj, ish minister i jashtëm, njëkohësisht një prej përfaqësuesve që në fillesat e Partisë Demokratike bashkëkuftari kësaj force politike në vite. Duhet të përgjigjemi në këtë moment, të gjithë së bashku. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë, është duke vazhdo në këtë moment protesta e opozitës.